Përshëndetje, mirë se erdhët në qendrën e Prishtinës, te Qafa. Jemi në me një banesë shumë fantastike e rregulluar, e ka pra qatë balkonin aty, këtu është një dhomë e gjumit, pastaj një banjo me tush kabinë, që ku është edhe tush kabina, bojleri, maqina, krejt çka duhet. Këtu është një shpajs i vockël, një dhomë e gjumit master bed për prindërit, i ka edhe ormanin, nuk keni nevoj me pru orman, ka bajagi ormana. Pastaj dalim edhe në kajmakin e banesës, ajo është një salon me një kuzhinë ku gjellnat bohen shumë, shumë ma shpejt se është në G, pra është, s'ka shumë me hec në për kuzhinë. Këtu janë dekorimet, çmimi është 400 euro, te shkolla Meto Bajraktari, te Qafa në Prishtinë, banesa me një kvart shumë të qetë, pa probleme, pa telashe. Respekte, kalofshit bukur, ju presim sa ma shpejt.